Ne vlerësojmë që çdo vendim i joni në fakt mund të jetë objekt kritikash. Ju vetë keni pasur kritika dhe unë e kam inkurajuar faktin që e drejta dhe liria e shprehjes nënkupton pikërisht këtë. Por ky është kufiri mbetet deri tek kritika. Por dhe, jo tek vendimet jo tuaja nuk janë zbatuar, zonja Zaçaj. Vendimet tuaja nuk janë zbatuar, dy vendime. Nuk besoj që jemi te kjo te ky element i moszbatimit. Ne kur kemi pas mundësi i kemi thënë, sigurisht unë jam shprehur që stadi i zbatimit ose zbatimi i vendimeve të Gjykatës Kushtetuese tregon në fakt stadin e demokracisë. Sigurisht kemi ende punë për të bërë, por në majoritetin e vet vendimet tona janë të zbatueshme. Ka vendime të caktuara të cilat politika besoj merr koston e vet nëse nuk i zbaton. Kur flasim për pushtete të tjera. E rëndësishme është që gjykata funksionon, gjykata doli dje, duke kthyer pyetjes tuaj, me një prononcim sepse detyra jonë është të garantojmë publikun që gjykata funksionon e pavarur e paanshme, sigurisht mendimet që vijnë nga të gjitha anët, përfshirë edhe mendimet që jep media, ndonjëherë duke verifikuar burimet e informacionit dhe ndonjëherë duke mos i verifikuar ato, ne i çmojmë, por në thelb është e rëndësishme që publiku të jetë i mirë informuar, të marrë informacionin e duhur, të bëjë vendimet e duhura në kuptimin e investimit të gjykatës dhe nga ana jonë ne të sigurojmë publikun që në fakt ne jemi të pavarur, të paanshëm dhe do të bëjmë punën tonë pavarësisht se kush janë interesat apo se si mendojnë palët e përfshira në proces dhe jo. E konsideroni një presion deklaratën e kryeministrit dhe mesazhin e tij? Në nivelin e presionit, janë deklarata të zakonshme që ne jemi parë nga të gjithë palët që përfshihen në proces, përfshi dhe media, dhe e konsideroj dhe dua ta citoj, sepse ndonjëherë jeni ju të medias që jepni zë më shumë se ç'duhet ndonjëherë mendimeve, opinioneve që jepen për vendimet tona. Megjithatë, për sa kohë kjo vjen në kuadër të lirisë së medias, të lirisë së shprehjes, kjo është një vlerë e shtuar dhe unë jam një partizane vetë, po dhe vetë trupa. Kështu që atë që ne çmuam të rëndësishme, pra si detyrim ndaj publikut për ta bërë, për ta informuar dhe për të garantuar funksionin tonë të pavarur dhe paanshëm, ne e kryem. Pjesa tjetër mbetet për mënyrën se si secili nga pushtetet mendon të veprojë dhe e sheh detyrën e tij. Po për ne kjo është pjesa më e rëndësishme.